Votat që Partia Socialiste mori më 23 qershor për Kastriot Islamin legjitimon rezultatin e garës politike të 4 viteve më parë. Në studion e ABC News, kandidati i zgjedhur i Partisë Demokratike tha se meqense rritja e Partisë Socialiste është e papërfillshme në krahasim me 2009-ën, bie poshtë propaganda e tërheshme për manipulim votash. Pra, raporti ose bë odirit, që i quante zgjedhje të rregullta legjitime me parregullsi, dhe që nuk u pranua nga Rama për arsye personale, si thua, e vulos përfundimisht këtë tezë, pra që zgjedhjet e 2009-s janë legjitime, veprimi i Ramës është bërë thjesht për qëllim për qëndruar në kryet Partisë Socialiste, e gjithë radikalizmi i tij, domethënë, si thua, vlefsohet në sytë e publikut shqiptar, po të kemi parasysh që edhe mbas 4 vjetësh Partia Socialiste jemi në të njëjtat shifra. Kastriot Islami tha se vota treguan se projekti i PS-s për rilindje dështoi, pasi nuk arriti të garantojë 71 mandate. Projekti i Ramës, politike re, dështoi me opozitë në 2009-ën, sepse nuk u bashkua, projekti rilindje dështoi prap, por arriti të fitonte sepse ishte me LSI-n në bashkëpunim ose në koalicion. Dhe LSI-a ishte një pjesë e ish pushtetit më përparshëm. Sipas llogaritjes së votave, Kastriot Islami thotë se vetmja forcë politike që ka rritje është lëvizje socialiste për integrim. Për këtë ka disa hipoteza. Një ndër to është vota e demokratëve për Partinë e Ilir Metës. Një nga skemat e shpjegimit është që votues të djathtë kam ka përzyra atë që i quaj pragu ose muri i kapërzimit nga majtas djathas e ashtë kjojtëra e famshme konstante historike. Deri tani, në këto 10 vjet, nuk është ndodhur që votus të djathë kalonin majtas ose votus të majtë kalonin djathas. Por konkretisht e LSI jo tek Partia Socialiste. Tashmë që është konfirmuar fitorje të majtëve, Kastriot Islami ka një batutë të fundit në adresë të Kryes Socialistit Edi Rama. Edhe Zoti Rama, pambarësisht se mundohet të vazhdoj ngërdheshjen e ti, e mendon se kjo është një fitore e Pirës, po se kush do jetë Piro nuk e di.